Qiklistët e Vllaznisë kanë bërë një paraqitje të mirë në garën e kampionatit kombëtar të, të zhvilluar në Elbasan. Rezultate më të mira, sidomos i kanë arritur qiklistët kadet, të cilët kanë zënë vendet e para në të dy garat, si në individuale me kronometër ashtu edhe në rezistencë. Ndërkohë që te kategoria U23 kemi edhe aty një kampion nga Vllaznia. Në garën e kronometrit për kategorinë kadet, Servet Kastrati është shpallur kampion kombëtar për vitin 2020. Në vend të dytë është renditur një tjetër ciklist i Vllaznisë, Mateo Balaj. Në kategorinë U23, tre ciklistë të Vllaznisë, Marcelo Paolo Kola, Gjerë dhe Bruno Kola, jenë rënditu në vendet 2, 3 dhe 4, tek senjorët, Besmi Banushir është rënditu i treti, duke registrua kësisoj një tjetër sukses për shkodranët. ndërko në garë në rezistencës, se ishë nuk kanë munguat rezultatit e mjëra për qiklisë e vlaznis. Tek kadetet, ka qenë dyshja servet kastrati Mateo Balej, që është shkëputur të gjithve dhe kanë mëritu të parë në finish, teksa sa kastrati është kampion komtar për këtë vit edhe në këtë garë. Në gaderuin 23, ka qenë gjerëzefi, a që ka spikatër duke i është të gjith dhe ka preko i pari vinë e mëritjes dhe është këpallur kësisoj kampion komtar për garnë e rezistencës për këtë vit. Ky i fundit, në e të shkutër ka thënë se sukses një ja adedikon familjes, por a i ka ardhe falpune së malat të bërë në stërvitje. Gara është kaj mirë, falë formës shumë mirë sportive që kemi bërë me profesorin tonë, një ja arritë me sukses, të rejnë ishte i fi shtirë, edhe në i bënë punën e vetë, për në ja arritë me, me sukses. Ndërko kampioni ka dëjusë ka Servet Kastrati e pjëtër se si a ka dalë të shpalë kampion është të Së të vides fort dhe të fokusohë në atë që bënë dhe ja delë. Pas kampionit komtar, qiklisë e vlaznis do të vjenë përgatitet tashme për rethin qiklistik që do të gjvillohë në muaj shtator dhe ku do të synojnë sërish suksesin.